Në vendosin e kurorat të kompleksi I dëshmorëve. Pastaj kthehemi tu për program. Kalojmë në atë pjesën përpara dëshmorëve. Cëllime është të dëshmorë. Se? Në atë Përshëndetje për të gjithë, mirë se na keni ardhur. Sot këndojmë ditën e shkollës, edhe përjetonin e 18 të dëshmorit Ali Livaj. Po fillojmë ceremoninë me vendosjen e kurorës. Shkojmë me familjarët, pastaj shkojmë institucionet, edhe në fund shkojnë edhe nxënësit e shkollës. Fillojmë me familjarët. Faleminderit. Kjo ishte vendosja e kurorës së shokut të Aliut. Vazhdojmë me vendosjen e kurorës nga nxënësit e shkollës tonë për të dy dëshmorët. Tash institucionet të gjithë së bashku ta bëjmë një përputhje dhe një falënderim. Edhe ju kërkoj. Lavdi dëshmorëve të kombit. Lavdi. Faleminderit. Kalojmë të në pjesën atje, që është programin.
Nderuar zënë, prindër, mësimdhënës, shumë të nderuara familje të dëshmorëve, Ali Tibishi dhe Ali Vaja. Musafir të respektuar, mirë se keni ardhur në manifestimin tonë me rast të jetitës së shkollës sonë dhe përjetorin e dëshmorit Ali Vaja. Në fillim, ftoj drejtorin e shkollës sonë, zotëria Ali Granica, për një fjalë rasti. Të nderuar familje të dëshmorëve, të nderuar përfaqësues të institucioneve tona komunale, përfaqësues të shoqata të familjes të dëshmorëve, përfaqësues të DKA-s, të zyrës së inspektimit të Fejzajt, përfaqësues të policisë të Kosovës, veteran të arsimit, kolegë, musafir, drejtor shkolla, në veçanti, përshëndesim edhe për delegatët e Parlamentit të Kosovës që sot na kanë nderuar me prezencën e tyre, zotëri Armen Zemaj dhe Blerim Granica. Ju kujtojmë se ne si vjet festojmë edhe 30 vjetorin e fillimit të mësimit në këtë godin, të re shkollore e cila u ngrit me mundë dhe sakrificë të gjithë fshatarëve tanë, i madh dhe i vogël të angazhuar për 2 vite rresht, nga viti 1984 deri në vitin 1986. Derisa e ngritëm dhe nga ajo ditë ne jemi këtu për çdo ditë vetë, jo që po e lëm të plakët këtë shkollë, por po zbukurohet dhe më shumë si në pamje, në infrastrukturë, por më madhërisht po e bëjnë nxënësit e shkollës sonë të gëzuar, të lirë, duke kultivuar dituri në këtë vatër dituri. Gjithherë, në këto dita krenarie dhe të sukseseve, shpalosen edhe të kaluara dhe të tanishme, por edhe planifikimet për të ardhmen, po edhe ne do shpalosim dhe në fillim të kaluarën tonë shumë të lavdishme të fshatit dhe shkollës tonë, e cila kaluar ishte me plot mundime sakrifica, por edhe me të arriturat të dëshmuara falëve primtarve dhe intelektualve si që ishin Ali Tibishi, të cilët nga ajo kohë frymëzuan shumë gjenerata, si duhet dashur shkollën, si duhet dashur adheu, si duhet dashur kombi, e në veçanti liri. Veprimtaria e tyre dhe shumë veprimtarve dhe intelektualve të fshatit tonë do që në rrugën e tyre në forma dhe mënyra të ndryshme, me të vetmin synim dhe qëllim e kishin lirinë adheu. I kaluan të gjitha këto maltretime, të maltretuar, të diferencuar, të burgosur, derisa në fund na detyruan të luftojmë kundër tyre, me pushk në dorë, falë ushtrisë trimtare të Kosovës dhe miqve tanë ndërkombëtar. Në kushtrimin e parë, për mbrojtjen e adheut, sikurse edhe në shumë vende të Kosovës, edhe i riu i fshatit tonë, Ali Dauti Vaja, ishte nxënës i kësaj shkolle, ja për perëndimin dhe u kysh në radhët e UÇK-s dhe ja mësyu Kosovës për çlimin e saj. Bashkë me shokët e tij, mori pjesë në betejën e Kosharës deri me 12 prill 1999, kur ra dëshmor për mos të vdekur kur. Falë tyre, pra veprimtarëve të penës dhe të UÇK-s, si dhe miqve tanë ndërkombëtar, ne sot të festojmë dhe këndojmë në Kosovën e lirë, shtet të pavarur, sovran. Ne si institucion edukativ arsimor, vetimi me shpresa të mëdha se amanetin dhe veprimtarinë e tyre do ta çojmë në vend, duke edukuar, duke arsimuar dhe zhvillimin ekonomik në infrastrukturën e Kosovës sonë për të punuar. Edhe mësimdhënësit dhe nxënësit e shkollës sonë kanë këtë synim. Dhe po duket se janë duke arritur si rezultat, se rezultatet e tyre nuk janë duke munguar në asnjë aspekt, si në arsim, si në ruajtjen e ambientit, në kultivimin e njohurive të përditshme të reja, në mënyrë që çdo gjenerat të jetë promotore e një shoqërie të mirëfillt dhe demokratike kosovare. Shkolla jonë, falë angazhimeve të të gjitha strukturave si atyre komunale, që nga vitet pas luftës, donatorëve tonë, komunitetit, stafit drejtues shkollës, mësimdhënësve dhe nxënësve, sot ka një infrastrukturë shembull për të mirë. Të gjitha këto i arritëm, por ne e dimi dhe do t'i dalim që këto t'i ruajmë, t'i shfrytëzojmë, sepse vetëm atë rezultate dhe sukseset do të jenë evidente.
Për ma tepër që të kuptoni për veprimtarinë e shkollës sonë, pas programit musafirëve tonë do t'u adhurosh fletushken e shkollës që tani më është tradicionale që 14 vite, ku do të lexoni për historikun e shkollës, për veprimtarinë, dëshmorët si dhe punimet e nxënësve. Uroj që të kaloni çastet e bukura me pikat e programit të nxënësve dhe mësimdhënësve të kësaj vatre diturie. Ju falenderoj. Në fillim ftoj drejtorin e shkollës e Këjtëm, ftoj Krafur Bityshi, kryetari i familjes së dëshmorëve, për një fjalë raste. Të nderuar pjesëmarrës, në emër të Qështijës Shoqëritës Familjeve Dëshmorëve të Klubit të UÇK-s Degën e Fejzajt, në emër të 61 familjeve të dëshmorëve të Klubit të UÇK-s Fejzajt, i përshëndes kosisht dhe ju uroj ditën e shkollës prej voglushve para fillorisë, nxënësve të shkollës fillore, klasëve të vogla, tuaj, të gjithë juve qytetarë të nderuar të fshahit Cënia, uroj dhe përshëndes deputetët e Kuvendit të Republikës Kosovës. Në këtë moment dhe kam emocione. E dini cilat emocione. Unë e prita që në shkollën shqipe, në përvjetarët e saj, të vinë strukturat më të larta të vendit tim, të popullit tim shqiptar. Pikërisht ashtu, si që dashtë dhe dëshmorë që u flimuan para prapë. Dhe kjo është krenari që 2 deputet Kuvendit të Republikës Kosovës janë bashkëpjesëmarrës në ndjenja dhe emocione dhe të gjithë njëve këtu. Përshëndes në shkëtojnë Kuvendit Komunës Zëdefën Karincën, drejtorin drejtorisë Arsimit Kajzeman. Dhe qëndroj pjesënik të gjithë atyre fjallëve që i dha drejtori kësaj shkolle. Nuk për përsëris, por një porësi si shtarën e qërën të këtor shëqotën e bobë dhe shkollën, e kam për mësuesit, arsimtarët, të punojnë shumë ma shumë, të mohoni, punën e tyre së organizote me atë amin e qëroditur pisat, po të punojmë sa ma shumë, sepse e kam një bindje të fuqishme, se vetëm si popull i ditur, dhe i godzem shumë, i arrim synime, i arrim qëllime, i krymë manetët e rënën nga dëshmorë. Por Kosova i bëri drejtarë dhe pushkën, ajo vlerë sot lime prodhoj gjerien të qëllimin e Kosovës nga Serbia. Pa kemi punë në tutje, po që s'kemi punë më shumë, bile shumë më shumë. Vetë i voja, ale i voja, ale t'i bishë, dhe 2200 dëshmorë, e me mija i limonist të patriot kontor, në kanë lënë një amanet që na e kemi borgjë do t'a kryjmë atë. Të punojmë sa ma shumë, mas pare për popullin, e për shtetin, anë për vetë vetë. Kjo logjika është e Gjermanët, dhe Gjermanët sa të primë një borgjë. Ndjenjat egoiste, ndjenjat e urijës, pangopësijës, do t'i flakën, dhe të tjilët, njerëzit të tjilët, nësë në me likvidu këtë ata i të zotin ata, po e kanë të pijen së një në kohë, do të izolojnë dhe të mendojnë para vdhënë dhe kohë. Shoqata familje dëshmorëve, Fejza dhe aja të qenë, e kanë program, kudo që jenë me kultivu ndjenjën e bashkimit të publitur. Përqarë, dhuna, diskriminimi, kanosit, rafit, e tjera veprime të dhonshme për neve janë të huja. Pra, në këtë drejtim, na qëndrojmë dhe juve ju uroj ditë të shkollës, rrofë shkolla shqipe, rrofë populli shqiptar, rrofë kombi shqiptar. Fanë shumë. Taj, përfaqësuesin e institucioneve komunale, zotëri Faj Krainca.
të nderuar bashkëtarë, më lejoni që fillimisht ju përshëndes edhe në emër të kryetarit të komunës, zotit Marën Sfaçe. Përshëndes deputetët e Parlamentit Kosovës, zotin Zema i përfaqësues të një familje që dha çdo gjë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Përshëndes bashkëluftarët e Aliut, të cilët na bëjnë një nder të veçantë, të cilët vinë çdo përvjetor të vdekjes së dëshmorit Ali Vaja dhe ditës së shkollës. Përshëndes familjet e dëshmorëve, mikun tim Gafur Bityçin, që e konsiderojnë edhe si bashkëvendas, drejtorin e shkollës zotin Mohamed Halili dhe drejtorin e administratës, shokun tim të klasës, komandantin e policisë për komunën e Ferizajt, zotin Qazim Reka, shokun tim të fëminisë, kështu e ka jeta. Dikur kemi qenë fëmijë, si këta fëmijët tonë, tash ai mundet më nasun por kredo, po është i mirë, në aksion në përmes gishtat gjithë, punëtor të arsimit, mësuesin Isak, mësuesin tonë të vjetër që ka derë tjerës dhe ka edukuar shumë gjenerata këtu në fshatin tonë, dhe nanën e dëshmorit Alijës, motrat, vëllezërit dhe të gjithë juve tjerëve që këtu jeni të pranishëm. Prilli është muaj i pikëllimeve të mëdha, muaj i krenarisë, muaj i dëshmisë luftës dhe sakrificës së madhe të popullit tonë për liri dhe pavarësi. Muaji prill është muaj i pikëllueshëm edhe për fshatin tonë, për arsye se në 5 prill të atij viti, në 5, 6, 7 ishte i sulmuar dhe fshati ynë dhe pikërisht në këto data këtu ra dhe një martiri i tani me i kompit, zoti Paki Grainca, që nuk mund pa e përmend që ishte më i moshuari në mesin tonë dhe ishte një dashamir i pakrahasueshëm me të gjithë të tjerët dashamir i arsimit. Fshati ynë, fshati vogël, ka dhënë gjithmonë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ne nuk bën pa u përkujtuar gjeneratës së re se ky fshat ka dhënë 4 kolos. Kolosi i parë ishte Ali Tipishi, i cili para 70 viteve ishte jurist i diplomuar i Universitetit të Zagrebit, kur 90% e popullit shqiptar thoya se ishte analfabet, nga ky fshat i vogël kishte marrë rrugën e Zagrebit, rrugën e Universitetit të Zagrebit për t'u arsimuar dhe më vonë është kyçur në lëvizjen atëhershme komuniste për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Kolosi i dytë është Ibrahim Cërnilla, Ibrahim Grainca, i cili së bashku me Gjon Sereqin bënte përpjekje për të ndryshuar rrjedhën e historisë dhe për të ndryshuar vendimet që tani më kishin marrur fuqitë e mëdha që Kosova definitivisht të mbetet me Federatën Jugoslave. Një tjetër patriot i këtij fshati është Baran Çukovci, i cili deri diku në vitet e 50-ta ishte në përqetat e ndryshme të Kosovës që vepranin me shpresën se edhe këta do ta ndryshojnë rrjedhën e Kosovës. Dhe kolosi tani më i fundit që de facto edhe ndryshoi rrjedhat e historisë është dëshmori i kombit ton, Ali Vaja, i cili në betejën e lavdishme të ushtrisë ligjore të Kosovës, në betejën e Kosharës, ra dëshmor për të mos vdekur kurrë, për të nderuar vetveten dhe për të nderuar kombin shqiptar dhe për të nderuar fshatin tonë. Prandaj ne me krenari i kujtojmë të gjithë këta dëshmorë që vinë nga fshati ynë, të cilët e dhanë jetën për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Dhe këtë fond punëtorët e arsimit, zënësët të këtij fshati, u dëshiroj shumë sukses. Kjo shkollë tani më është me traditë, urime dhe suksese. Ktoj përfaqësuesin e shokëve të Aliut. Përshëndes, unë i merë voti i shumë bashkë luftëtarë në Ali Vaja. Ai erdhi nga Gjermania dhe erdhi në anën tonë. Në komunën e Roveqit, shapin Malësi e vogël, aty u bashkam gjithë me neve në Ratkovc. Edhe në përvendim
punë se bashku në Koshare. Aty edhe ku e të shmoj. Lati. Florent Tivaja nga familja e dëshmorëve që në emër të familjes së dëshmorit do t'ju përshëndes dhe falenderoj. Mysafir të nderuar, zonja dhe zotërinj. Me rastin e 18 vjetorit të rënies së dëshmorit të kombit Ali Ivoja, ju uroj mirëseardhjen tuaj dhe ju përshëndes përzemërsisht në emër të familjes së dëshmorit Ali Ivoja. Në veçanti i përshëndes familjet e dëshmorëve, forcat e armatosura të Kosovës, bashkëluftëtarët e tij, institucionet komunale, kolektivin e shkollës sonë, si dhe gjithë pjesëmarrësit tjerë. Të nderuar të praneshëm, për ne si familje të dëshmorit është një ditë e veçantë e dhembjes, por edhe krenarisë. Ndihemi krenar për djalin, vllaun, bashkëfshataren tuaj që ne sot e gëzojmë lirinë. Ne familjarët e dëshmorit ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në ndërrim të dëshmorit të kombit Ali Ivoja, i cili ra në altarin e dinis. Jelona Statuci, zënëse e klasë së parë, do të na paraqitet me poezi Shkolla ime. Shkolla ime, i në familjen time, që gjengën të si, bashkë me shokë e shoqe, mësua për dituri, ma qante me libra, pushëm hare gëzime, me shati së nil, në shkolla ime, këtu mësuam shkronjat, poezi e tregime, kjo është shtëpi e dytë, kjo është shkolla ime. Fëmijët kanë vizion dhe dëshirë të shkojnë përpara, e këtë e kërkojnë edhe përmes këngës, ne shkojmë përpara, e cila paraqiten nga nxënësit e nivelit fillor. Shkojmë përpara, ne shkojmë përpara, ne shkojmë përpara, Kosovën tonë, le ta mirëmarra. E hoppe due, na hoppe syt, lille njëri dy, bajdan të mi, e ne të li, jeta këndon, armët në dorë, dhe një karikat në të ti për vjeni, për armërin mos lukur të një, dhe mrama koste në të qorë, rëpikët dhe jeni të një. Ne shkojmë përpara, edhe të mirët do të bëjmë para. Ne shkojmë përpara, e dashurisë le ta mirë para. Ne shkojmë përpara, që të jetona mos të jetë ndara. Ne shkojmë përpara, Kosovën tonë le ta mirë para. Kosovën tonë, le ta mirëmarra. Se përën sigure, e hapen dyre, në hapen syt, lille njëri dy, bajdan të mi, e le të li, jeta këndon, armën të dorë, dhe një karikat në të ti për vjeni, për para, ne shkojmë
Faleminderit shumë voglushët për këtë atmosferë që na dhuruan. Tani do të vazhdojmë me një monolog mjaft emocionues, i cili paraqet gjendjen emocionale të fëmijëve të vitit 1999, si dhe thirrje e popullit për vitin 2017, e cila do të përcjellë nga Gerta dhe Pinesa, nxënës të klasës së 2. Përse më ndikë pas kufa, përse mua që jam fëmijë në kohën më të mirë të jetësime. Ka do ditë që po e shoh fare mirë, se si nga vojtja sytë po mallohen, në përbandës të dy rrudhat po moshtohen. Më falë, jam pak e hutuar, jam shumë me pikuar, nuk di se që kam. Zemrën e kam të tohur, si kam vetë të zarë. Unë dua t'jem e qetë, dua të gëzojmë së fëmijët e tjerë, dua të këndoj, të luaj, të vazhoj. Ja dhe lotë po është për të lutem, më falë në zë qeshje, që të kënaqem duke qeshje, që të lëzoj së lullim pramverë, të kafe me fëmijët këndore, të lidh një lëberë për zë qeshje me vlerime. Të dalin fëmijët të gëzohet të zemra ime, sepse edhe unë jam fëmijë, dhe duhet të ketë barazi. Duhet jemi gjithë njëjtë, mos allon njëri me tjetrin, sepse përsërin e të gjithë jemi fëmijë. Dhe jo, nuk ka rëndësi, i bardh, i verdh apo i zi, nuk ka rëndësi. Në ju, lindje, perdim, averi, nuk ka rëndësi. Për t'i falë në qëri, mjafton të jenë njeri. Ka vetëm një rrugë në për të cilën ecën historia e lirisë. Ajo është rruga e gjakut të dëshmorëve të kohët, të cilët ishin të gatshëm të dhuronin gjatë për ardhën e lirisë. Aliu ringjallet sot dhe fishton bashkë me ne lirinë. Prandaj, o njerëz, gëzojuni lirisë, gëzoni pasën dhe rëturisë, shfrytëzoni anët pozitive të saj, mos u dëshpëroni. Ju, a mendoni se shtetet e tjera nuk kanë përjetuar sfidën e lutrave? Mendoni se ato shtete nuk përjetuar padita dhe spaditën e transacionit? Kosova ka një shtet. Kemi flamurin ton, kemi gjuhën ton, lirin për të shpehur dhe për të vepruar. Gëzojnë edhe me nisni këtë gjëra. Të jeni të bindur se as ju, në qoftë se rëzoheni, nuk mund të ngriheni në këmbë pa mbështetjen e tuaj. Andaj, mos rrini vetëm duke kritikuar. Besojeni këtë ditën që na dhuruan dëshmorët tonë. Tani do të vazhdojmë me nxënësit e klasës së 5, të cilët do të na paraqiten me recitalin Shkolla ime. Shkolla ime, dy gjëra më të shtrejta që unë ja adhuroj, janë vestitja ime dhe shkolla ku mësoj. Në këtë vend, gjithçka mësova, në këtë vend, përjetu vetësova. E dua shkollën time, ku mësova biçet. Kjo më ngjall kujtime, rrugën marrë fem. Aty ku gjithmonë derdhët dituria, është vendi ku i cili pasurohet fëmia. Nëse një ditë mua, më shihni inxhiniere, vetëm shkollësime i takon ky vend. Nëse të armën time, gjithmonë ndërroj, asgjë pa shkollën nuk mund ta mendoj. Aty pa shokëve u rrita, fitova dije dhe zgjat, ndaj shkolla, librat dhe mësuesit, meritoj çdo lëvdor. Shkollën dhe mësuesin e parë, unë kur s'do t'i haroj, ata që gjumë të unë janë, me malë të malë do t'i kujtoj.
shpresoj që askush po zbetet pa shkollë, shpresoj që askush nga ne të mos quhet analfabet. Lorenzi Vaja do të na paraqitet me poezi kushtuar Xhallit Ali Vaja, e cila titullohet Porosia e dëshmorit. Porosia e dëshmorit. Nuk kërkova lëmosh, sarda në dorë, nuk e mora për pasuri, nuk dua fjala tije. Pushka në krah, e mora veç për liri. Mos mendoj kush se jemi vdekur, në çdo cep të dheut jemi ne. Ju shikojmë dhe ju porosisim, mos e bëni të vuaj ky adhej, veç diçka ju betohet. Ai që luftën ma në qmon, ai që emblemën unë që kësë ma keq përdor, ai që luftëtarin e përbuz, ai që gjakun ma shkel, po të betohem në flamur, dhe nga vari do të ngritem, këtës do t'a falë kur. Se nuk kërkuam shumë, veç ky popull të jetoj lirë, pushkën në varë me vete e kemi, për atë të gatshëm jemi. Andim. Zënësit e klasë të 6, paraqitet me monologun Ujku, i cili ka një porosi mjaft domethënëse të aktuale me 3 batona. A përcjellin. Ty shqiptar të mënqur, u krinë të një ditë, me shqelma me grushta, godit e godit, u shane u rahën qitetë që unë, e nga vendi ku rrenën, të ditë u përsoj. Me flokët përpit, me thojt në fyt, njeriu kërkon që ta mbyt, kërkon t'i marrë vjetën, të gjallë të hajë, kërkon t'a vras natër, e ditën t'a qajë. Jo kjo është jutja, jo kjo është imja, të ndatë edhe trau, të ndatë edhe qimja. Me syte për flakur, në kokë hipën gjaku, këtë malë gjysha, këtë malë plaku. E kalon aty franë, një ujë i uritur, e ndalë vrapin ujku, u thotë i qëptit. Judia të mënqur, judia të zhuar, edhe kafshët urtin nga ju ka mësuar. Po ndalë një tjema, se zihen i mosni, kur rrugës kalova, kujtova se losni, dhe desha tu haja, po tani s'kam që dua, se ju qenë ki ojqër, me ojqër se mua. Jemi shkollë e vogël me numër të nxënësve, por fitoret në garat nuk na mungojnë. Vitin e kaluar, vendi parë në nivel komunal në tesin e arritshmërisë klasa 9. Në këtë vit, atletik, krosi pranveror nivel komunal, pranvera shqiptare e 2017, vendi parë Fatjuna Bajrami klasa e 8. Garat e pipongot, vendi 3 meshkuj në nivel komunal. E për këtë arsye ftoj drejtorin e shkollës Titan Minjuri. Adi po bjen ma mina dalë. Sot pak më ndryshe do të lajmërojmë se në prezencën tonë i mungojnë 2 mësues të dashur dhe të respektuar, kolegë tonë, që para një viti na shkoi mësuesi Sabit Luhiu, kurse para 2-3 javë na shkoi edhe mësuesi Sadri Zeneli, i cili pas një vit e gjysë pensioni ndroi jetë dhe shkoi në botën e mshuar. Unë kam përgatitur 2 milioj për këtë mësimdhënës, për mësuesin Sabit edhe për mësuesin Sadri post mortem. I kujtojmë dhe nuk do të errojmë kurrë. Kurse për mirënjohjet tjera të nxënësve do t'u hapim pastaj për mos marrë kohë, a si donator do t'i dallojmë sot 2, i kemi Qerkin Oranën, i cili Gurthysi i Cernilla, i cili na ka ndihmuar shkollën tonë. Pastaj e Krem Grainca, i cili ka ndihmuar, e jeton në Gjermani, po ashtu për zbukurimin e kofshit të shkollës.
Ali Gjini Fotoku gjithashtu na ka ndihmuar në vlerë për 50 euro për të ndihmuar shkollën. Sot kemi në studion Toshiba që falenderojmë që ka ardhur Elkas për të bërë incizimin e programit tonë. Edhe Intergrafin që ka kursyer dhe ne ka ndihmuar në botimin e fletueshkës. I falenderoj të gjithë për familjarët e mësuesit Sabit dhe mësuesit Adri, minjuat do t'i marrin brenda, edhe për nxas pastaj për mos marrë kohë. Ju falenderoj. Tani vazhdoj në nxënësit e klasës së tretë të tenar paraqitjen e poezisë kushtuar dëshmorëve. Një jetë në shërbim kombëtar. Një jetë rezistencë kishte. Këtë e bën ai shqiptar që nuk përkullet para armiqut. Thërnillat që të liti trem, nënat që të rriti ty. O vëlla krenar për ty, deri na mshit. Për Kosovë rëzove ditë, në përmendorën e fshatit Zërnil, me shikim të shqiponës kënosh në fatin të bërë roje. Rojen e luft me armiq, rojen e lirit kultojnë me malë. Nuk i vetë si simbol për shqiptar, ke shumë miq, shumë shok, ke vëllezër edhe në ako. Të pufë tyre në fotografi, të ndjeva se më përqesh, por ti mbite krenar se qishe prore, e mua më përqesh kjo. Me respekt e për plët mal, shkruaj për ty gjithher, oj dashuri vëlla. Me për plët mal, shkruaj për ty gjithher, oj dashuri vëlla. Nxënës i klasë 4 reciton poezi. Martirit Bake Grainca. Martirit Bake Grainca, në këtë datë të 8 privit, i hoj zëri martirit, zë i thellë nga thellësia qiellit, reflektoj lartë si rresja e diellit. Bivarin tim kur vjen pranvera, qeli lulkuqe si për hera, për tokën që më liti e fala jetë. Tokën e të parve mos me qu, kam dha pesë. O poplim, krenohu me ne, gjaku i një derdhur do shëndrit për jetë. Atje ku Shqipja shkrua në emni liri, e kjo emër është dhe quhet shqiptari. Poezin kushtuar dëshmojt Ali Vaja, këtaritar Rinor Qikovski. Të vadrita t'i vore, ty Kosovë lule kuqe, i e buku si një nuse, po pëndrit për shkënqen, qosh me qosh në qdo problem. Ti Kosovë lule behari, të vadrita i vore, në balë të beteja u për liri, në zemra tona krenari, në Kosovë një ma, për të përshafoje të puth në ba, të puth flamunin që valon, gjakun tonë në rën, që këte i ka një liris, kënduj flamunin në pavarësis, rafë sa marit në Kosovë, gëzov shkërinë për qëtë. Në vazhdim do të ndjekin nxënësit e klasë 4, të cilët do ta tregojnë se cila ishte rruga e alfabetit shqip në përdekada. Rruga e alfabetit, Shqipe më e bukur, vjen nga lashtësia, vitroll trima shfollur, pellat gejtëri. Bia bëlsit tënde, u turën shu barbar, e vran, e pren këtë popull, po quë nuk ja vran. E ajo e si në shekur, me fjallë e më shekur, o ma turq, ko e kësëm. Sa shumë jam vëtjetur. Të të shduki ty shkalerë, të të shduki një histori, të bëhojnë në Skënderbeu, t'ja heqi dhe lati. Po gjiri pas së veti, do pari të veshin në arë, dhe e të përmara krenare, buzuku të futi në në sharë. Po pap,
su nga për njo, gjësojt të banë, solën ka vanë alfabetësh, këtë gjupë për të vënë. Për pora me del fetrë nini, me gjak ishtat kulluar, dhe Kristi në gëlloni fjallë, këtë gjupë duke shkruar. Më tena imi ngrijet, në alfabet në duar, nga shekulli vjen të ratë, kjo gjupë, jo, nuk është shuar. Fjallë krerë të shqipë, në të bukrin monastir, alfabetit i lapë, të shkruaj sa të bisë. Dhe ka rolli shekuj, jeta në gjie mori, shqipe që kur studiat, me alfabet të atë në shkroj. Rrugëtimi në përkohë është recitali që do recitojnë nxënësit e klasës së 9. O ju korba që më grini, syt e zezve të më lini. Se patas do gjedot rrugët, në të arët, në të mukët. Unë në më pret ajo pret. Kur kemi me ranë pache me sërbit, Kur ta kemi flamur në mjedis Kosovës. U trishtua fëmëria ime, u trazua luja, Kosova ndes flak. Kosova po t'igjej, po vritej, po burgosej. O Zot, kush mund ta kupton të merin e luftës? Që po ndodhte? Ku shkoni njerëzit? Pse eknin? Pse qanin foshnjat? Nona? Pse nuk më zinë të gjumin? Pse duhet të flini me roba veshur? Përse duhet të eknim? Ku do të shkoni? Nuk i doja vdekjen që qdo të afrojmë afer dhe na të shëndrojnë në marë. Nuk doja vdekjit të tjera të shehja. Kosova vazhdon që të digjej akoma. Televizori jep të skenat më makobre të çmendurisë sërbe. Tashma nuk ishte kuptim as vdekja. Ishte bërë për diçmëri. Kalendari i varur në mur, çdo ditë shinte nga një dalë shpëtimi. Edhe sot shpëtuan për shpërisën të mëdhenj në përdhëmë. Sa mirë qenë ka të shpëtosh nga vdekja, thosha me vete. Sigur mos t'i kishin fëmijët, thosh të gjyshja. O, Zot, a nuk e dini se për atë e për bëm me kate? Si më të nga rikën? Natën zënim dritarë dhe shuanim dritat, zënim qarë miku, më së nga vërës natën, sepse dhe ashtu të mirë ishte më i madhë. Fshati për gjanë televizit e qakërdisur ata armikon. Bota kishtë filluar të qmendoj për avrasëve të njerëzit të pafajshëm. Kosova po boshatisi për shqiptarve. Nga vini, ku shkoni, pyet njerëzit. Nga Kosova vinë, shkojnë në Shqipëri. Përgjigjeshin njerëzit lodhur nga rruga. Nga njerë dëgjoj dhe ndonjë përgjigje pa zakonshme. Nuk e dim se nga vinë e as e dim se ku shkojnë. Atëherë ti vendet që të përtisje me të madhe dhe të malkoj çdo gjë. Kjo prit e kjo malkem për thirë bashk, dhe me pëshpërim, o Zot na shpëto. Na shpëto për hir të fëmijëve, të prindërve, për hir të pleqve, për hir të trimave në male. Zot, na shpëto për hir të pafajësisë. Kosova imi ishte djegur, ishte vrarë, sa të plagosur, sa të zhdukur. Ku janë njerëzit? A do të kthejnë të gjallë? Zot, nëse njerëzit din të shohin sot dhe nesër askush do të ketë më sy, shpëto Zot vetëm sytë e fëmijëve të Kosovës. Zot shpëto ata sy të kaltër të peshve plu që flenë në shi dhe ndërrojnë engjëjt e të. Zot, nëse s'do ketë më vend në botë ku të lindi nënat, o lërë o Zot atë rrugë të gjatë, ku nusit e Kosovës po lindit yjet e illnajës mjelmës, o Zot, atu janë foshnjat e tua. Po ti ic ka vatra atë rrure, plot mal në gjikë kujti me fitore, po sa rinë do të në shtipet, po të tari për jetë që të histori. Gjithmonë ushtar diri sa luft të ketë, në toke në ajer, në lom e në dalë. Kote pratë fisi misht me shokë, kalo pra ushtar të ndonje epokë. Kam të rraj ku s'kam të kujtoj. Këtu jam edhe pelen, jam bëcimi i sriri. Këtu jam plot shëndet. Kam shumë punë për të bërë dhe s'kam gjetër det. Këtu dhe vetëm këtu jam kuri me rejnë, i rënë në vend të vetë. Çdo kun tjetër, rumbullohem, trashitje me harrohem. Vetëm këtu dhe pohem. Këtu janë zjarë që djek, dore barë që përdet, fjallë mjallë që mërkullon, vojtë që s'haran. Brenda me i për kundë djepe, shtrihem vare për harem,
digjen, e rilinden, mallet e vizitem. Këtu më thonë djepët e varët, grurët e gurët. Këtu Shakespeare shduat të vjetë fish, ta desh. Liria ndërdrite. Flak gjaku du i shpirt. Sytë plot pranvera i ka, plot shtigje zagjash. Qarë këngë. Është dritare hapur ka djeli, bulzemiri, kalteri dhe reza. Ndërimi, në punë kur bije, në punë kur punoj, në gjonë kur bije dhe ndroj. Se kur ky troll i lasht, lirin do t'a gëzoj. Ngrijem herët në mëngjes, punës t'ja filloj, për diçka fell në zemrën e shpirt, është duke më rëndue, se kur ky troll i lasht, lirin ka për t'a gëzuar. Shumë qak për këtë trollu derë, shumë armbiq, mine janë hedhë, por të na përkullni s'mundën kur një herë. Ne shqiptarët jemi betuar, se për drejtësi gjithmonë kemi për luftuar. Ndoshta ëndra ime do të bëhet realitet, se ky popull lirin do ta ketë për jetë. Anderë. Besi me shpresë se keni kaluar mirë. Musafirët i ftojnë brenda për një kokël raste. Miru pafshim në klient të tjera.